A mund ta fal namazin e natës thot nga ora 12 ose 1 natës, sepse ka fëmijë të vogël dhe se fal dot më vonë. Namazi i natës nuk është kusht falet patjetër vonë. Namazin e natës mund ta falësh edhe pas secie, nëse e ke edukat dhe me shpirti. Kështu që 12, 1, 2, 11 i çrek, s'ka problem. Pra e rëndësishme është që ti të falësh namaz natë. Kjo është e rëndësishme. Më e mira do të ishte, në fund para sabahut etj. Po nuk kur nuk janë mundësi, siç është rasti që ka fëmijë të vogël, nuk ka problem.